Tashmë jemi rikthyer në studio për të vijuar bisedën me zonjën Ledina Mandia. Zonja Mandia, e dëgjuam deklaratën e kryeministrit të bërë për qeverinë tuaj teknike të asaj kohe, tha se u dhan të gjitha portofolet. U dhan portofolet dhe ju patët mundësi asaj kohe të bënit një analizë, një raport për zgjedhjet e 25 majit, i cili kaloi me lehtësi, le ta themi, nuk u mor shumë parasysh, nuk bëri shumë zhurmë, pavarësisht se kishte fakte dhe argumenta të jashtëzakonshme. Sot kur zgjedhjet po rikthehen në diskutim, çfarë mund thoni nga periudha dhe raporti i parë në atë kohë që kishte shumë parregullsi? Atëherë, faleminderit për intervistën rradh parë. Dëgjova dhe deklaratën e kryeministrit të vendit, gjithashtu kam dëgjuar deklaratën më përparshme të kryeministrit të vendit në lidhje me punën e ministrave teknik dhe në lidhje me raportin e ministrave teknik. Janë thënë ato tjera që raporti është hartuar në zyrat e Shupit apo të Partisë Demokratike. Në fakt është një realitet komplet tjetër. Kur e morëm detyrën, unë së bashku me kolegët e tjerë, të cilët vinin nga ishin me të vërtet teknik, morëm përsipër për të dhënë një kontribut për të siguruar qytetarëve shqiptar zgjedhjet lira të ndershme. Kuptohet që afati kohor për ta bërë këtë ishte shumë i shkurtër, nuk ishte një VKM në lidhje me mënyrën si do të punonin ministra teknik, si do të ngrihet task force-a, që do të monitoronte. Megjithatë, kjo u bë mundur vetëm datën 1 qershor dhe vetëm pas datës 1 qershor në datën 5 u krijua dhe u konstitua task force-a, me pjesëmarrjen jo vetëm të ministrave teknik, por edhe ministrave të mazhorancës, të cilët për hir të së vërtetës nuk morën pjesë asnjëherë në këto takime të task force-s. Nga ana tjetër mund të them që pavarësisht angazhimit të ministrave teknik, kishin portofole edhe të rëndësishme në administrat, por nuk do të thotë që kishin portofole të rëndësishme për shembull në lidhje me policinë e shtetit, pavarësisht punës së bërë nga Ministrinë e Brendshëm, nuk ishte një bashkëpunim i cili do të ishte efektiv të quaj me drejtorin e përgjithshëm të policisë. Mund të them që gjatë kësaj kohe ministra teknik u pengua në punën e tyre, duke filluar nga ministri i Arsimit, ministri i Financave me radhë, dhe në fund ne dolëm me një raport, është e vërtet, por raporti jepte shifra, për shembull jepte shifra të tilla që kishte 485 denoncime në lidhje me krimin elektoral, ku 385 nga ato kishin bënë vetëm me korrupsionin aktiv pasiv gjatë zgjedhjeve, dhe vetëm 69 të tilla u ndoqën nga ana e policisë përgjithshme të shtetit. Mund të them që ministra teknik bën 110 kallëzime penale, fazit të cilave nuk dihet edhe sot, por di të them edhe këtë që gjetjet tona ishin në lidhje me implikimin e forcave të policisë në mbështetjes së subjekteve elektorale, kishte lidhje me implikimin e forcave të policisë së bashku me element kriminal në mbështetjes së subjekteve elektorale, kishte lidhje në lidhje me sa i takon përdorimit të burimeve të paligjshme financiare gjatë fushatës elektorale, gjë e cila me kalimin e këtyre dy viteve pothuajse rezulton që të kenë qenë vërteta, sepse pa ju po më flisni për shumë parregullsi. Aso kohe mazhoranca tha se është një raport vetëm i teknikëve dhe nuk ka fakte, argumenta dhe dokumenta që mund të provonin parregullsitë atyre. Në fakt mund të them që denoncimet e qytetarëve shqiptar nuk janë fakte të pabesueshme. Pra, kishte plot denoncime qytetarëve shqiptar. Denoncimet ishin jo vetëm në zyrën e zëvendës kryeministrit, por ishin pikërisht në Ministrinë e Rendit, por edhe faktet të gjetura nga ministra teknik. Është për të ardhur keq që në raportimet e bëra nga ana e gjithë ministrive kishte një disbalanc mes raportimeve të sjella nga ministra teknik dhe nga ministrat e mazhorancës. Ministrat e mazhorancës flisnin për qetësi gjatë procesit zgjedhor dhe gjatë fushatës elektorale, mos pjesëmarrje të administratës në zgjedhje. Pra kishte një mos raportim në raportime edhe për të njëjtën periudhë. Pra ne pam që ministra teknik domethën bën 110 kallëzime penale dhe nuk pam një kallëzim penal të bërë nga ana ministrave të mazhorancës sa i takon në shpërirës votës apo pjesëmarrjes së administratës në fushatën elektorale. Pra duhet të them që nëse nga ministria e brendshme kishte 485 denoncime, 315 nga këta në lidhje me krimin elektoral sa i takon shpërirës votës, në rastin e ministrive të tjera, të cilat i kishte mazhoranca, nuk e pam një situatë të tillë. Aso kohë u tha se konstatimet tuaja nuk morën dritë një shile nga task force-a. Ju sot po më thoni se task force-a jo vetëm që u vonua, por edhe ju pengoi. Mund të them, task force-a kishte në përbërjen e saj jo vetëm ministra teknik, ju thashë edhe herë, por kishte edhe ministrat mazhorancës, të cilët nuk morën pjesë fare. Kishte, domethënë, gjë që besoi e bënte të pamundur verifikimin e rasteve. Kishte pjesëmarrës të administratës së lartë shtetërore apo të institucioneve të pavarura, por dua të them që verifikimi i rasteve duhet
bëhen nga patrullat e policisë shtetit. Verifikimi i rasteve në masë operacionale vetëm për ditën e zgjedhjeve nuk u ndoq fare nga ana e drejtorit përgjithshëm policisë shtetit. Pra, është vërtet që ministra teknik, ministri i brendshëm kishte një portofol aty, por pa një bashkëpunim me drejtorin përgjithshëm policisë shtetit, ndërkohë që policia e shtetit ishte në suport të subjekteve elektorale. Policia e shtetit kishte bashkëpunim me element kriminal për të mbështetur subjektet të caktuara elektorale, do të thotë që nuk mund të realizohej detyra të cilën kishte marrë përsipër pikërisht ministra teknik në këtë task force. Zonja Mandia, me këtë listë me parregullsi, konstatime të parregullta në ato zgjedhje dhe denoncime të ardhura nga vetë qytetarët, a u ndoqë ndonjë prej këtyre rasteve në teren nga policia o morë mundimi që të paktën një nga ato të verifikohej? Të them të vërtetën, un kam qenë në lidhje drejt për drejt me drejtorin e përgjithshëm të asaj kohe dhe i kam kërkuar, domethënë, menjëherë verifikimin e rasteve, të paktën për rastet të cilët janë telefonuar në drejtimin tim nga ana e qytetarëve. Dhe gjithmonë është thënë që shkoi patrulla, por kur shkuan nuk gjetën njerëj etj. Me radhë. Do të thotë që është çështje vullneti. Në qoftë se nuk do të kishte vullnet nga ana e policisë shtetit dhe në qoftë se më vonë u vërtetua dhe po vërtetohet që ministra apo kryetar bashkish kanë qenë në komunikime telefonike drejt për drejta me element kriminal për shpirtëri e vote, apo kemi parë deri nivel edhe më të lartë se drejtorët të policive, të cilët kanë qenë të implikuar në burimet e paligjshme financiare për shpirtërinë e votës, apo të implikuar në mbështetje të subjekteve elektorale në bashkëpunim edhe me element kriminal, gjë që është provuar gjatë këtyre dy viteve dhe i kemi parë, publiku i ka parë, do të thotë që është katërsipërisht e provuar që gjetjet e raportit të ministrave teknik ishin të vërteta, pavarësisht se ato nuk u provuan nga ana e autoriteteve të cilat kishin për detyrë për ta bërë këtë, siç ishte drejtori i përgjithshëm i policisë apo drejtori i përgjithshëm i pastrimit të parave, gjë e cila është kërkuar dhe në rekomandimet e dhëna nga ana e ministrave teknik, është kërkuar pikërisht organeve të akuzës, të prokurorisë të punojnë fuqishëm në këtë drejtim për të hetuar rastet, gjë të cilën unë nuk e di, domethënë konkretisht cilat janë gjetjet, përfundimtare mbi bazën e kallëzimeve të adresuara nga ana jon, apo KLSH-ja për të verifikuar rastet e përdorimit të fondeve publike në mbështetje të subjekteve elektorale në bazë të ndërimit të burimeve financiare ndërkohë që nuk ishin buxhetuara për vitin përkatës, apo në rastin e punësimit dhe lëvizjeve në administratën shtetërore gjatë një muaji që ishte fushata elektorale. Pra, zëri juaj është ngritur edhe për fondet në atë kohë? Po patjetër, jo vetëm për fonde, është ngritur edhe në lidhje me punësime dhe lëvizjen në administratë gjatë fushatës elektorale. Dhe gjithashtu kanë munguar verifikimet? Kemi pasur një pengesë në verifikimet e bëra nga ana drejtorive të cilat i kishte mazhoranca, kuptohet. Dhe sepse puna është zinxhir, me të vërtetë mund të kesh disa portofole në qeveri, por nuk është të thënë që ti ke gjithçka, sepse administrata ishte në shërbim të dikujt tjetër. Administrata dhe drejtorët e përgjithshëm nëpër ministri ishin në pengesë të punës të ministrave teknik. Kemi parë pengim të punës tek Ministria e Financave, pengim të punës tek Ministria arsimit, krijimi i situatave i artificeve të cilat ishin të panevojshme, mendoj se duhet kishte një bashkëpunim me të gjithë aktorëve në mënyrë që të siguronin për qytetarët shqiptar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Zonja Mandia, ishit aty për të përfaqësuar një zëri, edhe zërin e opozitës, edhe qytetarëve dhe për të garantuar për një rregulli në ato zgjedhje sipas marrëveshjes që arritet në 2017-ën. Megjithatë, pas publikimit të këtij raporti dhe një lloj lufte e verbale dhe replikave që ishin në momentet e para të impaktit të publikimit të tij, u duk sikur e lat me aq. Të them të vërtetën, misioni im më mbaroi në një moment caktuar. Unë isha me të vërtet teknike dhe këtë e tham me bindje të plot dhe jam shumë e sinqert në këtë. Ndërsa sot me të vërtet jam antar e Këshillit Kombëtar për dhënë një kontribut, kuptohet, për vendin. Medalit e mia që kam bërë, qoftë në lidhje me gjetjet e raportit të hartuar nga ana e ministrave teknik, dhe që duhet ishte në fakt produkt i task forces, por për arsye të cilat ju a thash, nuk arriti të konsiderohej si etj. Mbeti një produkt i teknikëve. Mbeti një produkt i teknikëve pak a shumë, u anatemua sikur ishte produkt i Partisë Demokratike, që nuk ishte e vërtetë. Për atë produkt është bërë punë, me të vërtetë punë. Qoftë ministra teknik, qoftë stafi im, ministra teknik kanë pas detyrën e raportimit sikur edhe ministrat e mazhorancës, ndërkohë që raporti është hartuar nga stafi im në drejtimin tim, duke punuar edhe në orët e vonat natës. Megjithatë, gjatë daljeve publike, jemi munduar që të
theksojmë pikërisht dhe gjetjet tona dhe rekomandimet për të ardhmen, duke kërkuar edhe institucioneve përkatëse, qoftë pavarura, por edhe organit akuzës për të vazhduar hetimin e këtyre rasteve. Dhe një kopje raportit është dërguar edhe GLSH-s, është dërguar edhe prokurorisë dhe unë mendoj dhe unë besoj se një kopje e këtij raporti dhe këtyre gjetjeve është dorëzuar edhe në ambasadën atko. Po, a ka pasur një reagim, një feedback qoftë dhe informal, ndoshta mes jush? Në fakt, raporti është dërguar në tek misioni ose OSBE-s, është dërguar ambasadës amerikane, gjithashtu misionit OSBE-s, përveç komunikimeve të drejtë për drejtë nga ana ime dhe gjetjeve të raportit, më pas, ju thash, me mbarimin e misionit tim, unë nuk e kam ndjekur, të them vërtetën, dhe nuk kam pasur një komunikim nga ana tyre. Është vërtet që kam pas një komunikim me zotin Boshart, në momentin që është bërë edhe komunikimi i gjetjeve nga ana e OSBE e Odirit, duke më pyetur edhe në lidhje me gjetje, për shembull në lidhje me implikimin e elementeve. Dhe cila ishte përshtypja që kishin nga konkluzionet që u nxorrën? Përshtypja mund të ishte e tillë, është vërtet që mund kishte pas fenomen të shpërirjes votës, por gjithsesi ishte problemi i faktimit të këtyre rasteve në pjesën mallore të tyre, sepse nuk janë pak 315 denoncime për shpërirje vote dhe 110 të tjera të bërë nga ministra teknik, por në lidhje me implikimin e drejtuesve të policisë së shtetit, të cilat nuk ishin të pakët, pra kishte raste të tilla në Dibër, në Shkodër, në Lezhë, ku ministri i brendshëm kërkoi edhe shkarkimin e këtyre drejtorëve, gjë që nuk u realizua asnjëherë nga ana zotit Çako, dhe më pas rezultoi të ishte e vërtetë, kishin dyshimet e tyre në lidhje me provat e me radhë. Cilat duheshin verifikuar. Gjë e cila në fakt u provua më pas. Sepse... Zoja Mandia, më folët për mos rakordans, munges vullneti nga palet, munges dëshire për të komunikuar dhe për të bashkëpunuar në të kohë me qeverin teknike. Kjo qeveri teknike e 2017, se cila doli si produkti një marveshje, a i shërbeu dikujt për diqka? Në fakt, unë mendoj pavarësisht se po t'i kthehemi, termat nuk ishin shumë të sakta, të paktën me punën e ministrave teknik. Ju thash që vetëm VKM-ja në lidhje me monitorimin u hartua në një kohë shumë të shkurtër dhe u aprovua në një kohë shumë të shkurtër, por 20 ditë kishte kohë task force-a, sepse në 5 u konstitua si task force, pra për të bërë një punë konkrete, jo vetëm nga ministra teknik, po së bashku edhe me përfaqësues të mazhorancës, së bashku dhe me përfaqësues të institucioneve pavarura. Kështu që mendoj se kjo shërbeu si një eksperiencë për treguar se çfarë ndodhte gjatë fushatës elektorale në Shqipëri, për treguar disa të dhëna të cilat ndoshta edhe pse jo të provuara katërcipërisht në atë kohë, po tregohen të vërteta sot, tregojnë një fenomen që ka ekzistuar i shpërirjes votës, por ama siguroj edhe një qetësi gjatë procesit zgjedhor për qytetarët shqiptarë. Në mënyrë që mos kishte incidente, kjo është shumë e rëndësishme për popullin dhe pavarësisht nga fjalët që janë thënë gjatë asaj kohe, unë mendoj se një punë e mirë u bë nga ana e ministrave teknik, por do të dëshiroja një seriozitet dhe sinqeritet nga ana e përfaqësuesve të mazhorancës në qeveri për të dhënë kontributin e tyre pikërisht në këtë proces për të siguruar qytetarëve shqiptarë zgjedhjet e tjera të mbarë. Zonja Mendia, faleminderit që ishit sot këtu. Faleminderit juve.